Në gjirin e Vlorës, peshkatarët gjithnjë më shpesh ndeshen me specie dhe ralla. I tillë ishte peshku elmues, që u kap disa muaj më parë, por prania peshve invaziv është shqetësuese, sepse dëshmon ndryshimet klimatike. Peshkatari më përvojshë Rif Dyrmishaj thotë se ka parë edhe breshka fluturuese, apo peshkashen të mëdhenjë, të specie që më parë ndesheshin rallë, janë bërë vizitor të shpesht në gjirin e Vlorës. Habitatin e tyre e kanë në ujrat të thella të vendeve tropikale, por për shkak të ndryshimeve klimatike, tashmë janë vizitor të ujrave tonë. Dy nga rastet më të veçanta ka qenë një peshkaqen që është gjetur nga zhytësit në pjesën e zhytësit ushtarak në pjesën e Pashalimanit. Ai shumë i rrallë, edhe agresiv, i themi kështu. Dhe tjetra ka qenë një peshkaqen shumë i vogël që çuditërisht është zënë në qirin, nëse ai është peshkaqen i thellë cilë shumë të mëdha, dhe çuditërisht është zënë në qirin e Vlorës. Pruria e këtij ka qenë një nga peshkatarëve të qendrës këtu dhe ne kemi kërkuar raporte gjithmonë me njerëz të shkencës që merren me studimet e dhare. I vetmi parë kombëtar detar ai Sezan Karaburunet është banesa e 36 specieve të florës dhe faunës detare, ku përmendim fukat mesdetare, delfinët dhe breshkat e detit.